Drejtori I përgjithshëm I kompanisë Apple, Steve Jobs, rishfaqet në publik për të prezantuar aplikacionin më të ri të kompanisë që drejton, I emërtuar iCloud gjatë një konference për shtyp në San Francisco. Fal këtij shërbimi mundsohet arkivimi I dokumenteve, fotove, videove apo muzikës personale në serverat e Apple, duke mundsuar kështu mos bllokimin e kapaciteteve arkivuese të kompjuterave, serverave apo telefonave personal. Ruajtja e këtyre materialeve deri në 5 GB është falas dhe ky shërbim kushton 25 euro në vit. Ndonse e rën pak në peshë, Jobs sërish duke në formë të mirë dhe energjik. Dalja e tij në publik ishte e para që pas 2 marsit kur prezantoi iPad 2 dhe pas përhapjes së lajmeve, se ati kishin mbetur vetëm pak muaj jetë për shkak të kancerit në pankreas. Jobs ishte nënshtruar mjekimi që prej muajit janar për shkak të një forme të rrallë të kancerit nga I cili vuan. Numri 1 I Apple deklaroi se shërbimi I ri Apple do të kushtojë më pak dhe do të jetë më I mirë nga ata që ofrojnë nga konkurentët e saj, Amazon dhe Google. Për momentin është I gatshëm vetëm shërbimi muzikor iCloud, ndërkohë që gjithë programi do të jetë I gatshëm në muajin shtator.